Pëmbjell ca pemë këtej që të ndërtoj ca kula andej, apo? Kjo nuk është ose ose, kjo është edhe edhe. Pra qyteti dhe do ketë hotelet mdhaja, si që ka çdo qendër qyteti. Mm-hmm. Nuk i themi do turistëve shkonin pas kuqan dhe hajde shifni bunkerin nesër. Pra qyteti duhet të përballoj këtë fluks turistësh, duhet të ketë zyra. Mm-hmm. Sot shumica call centerave, data centerve janë në përshkall pallatesh. Pra një vend, është tjetër vendi ku banohet dhe tjetër vendi ku ti shkon punë dhe ke ambiente zyrash. Pra qyteti do t'i ketë dhe këto, kryesisht janë në toka si ajo mbrapa bashkisë, ka qenë një ferrishte, mm-hmm. nuk është ka qenë një lulishte dhe u bë. Të gjitha në toka private, pra nuk është e morë një prëmë publike, dhe po të shikosh edhe ajo që kemi bërë ke liqeni, ku është dyfishuar hapësira liqenit, në fakt ka ndodhe kundërta, kemi shtuar parqet, shifni parkun e Farkës, që unë besoj, kur fëmijët tanë të jenë bërë mosha jonë, dojtë aji parku më rëndësishëm se dojnë bërë pemët e larta. Kështu që nuk është o njëra o tjetra. Edhe do ketë hotele ku do rinë turistët dhe ku do ketë zyra, shumë katë që për ata që janë në ambjente zyrash, po sigurisht do ketë edhe parqe. Një qytet që bën vetëm njërin dhe vetëm tjetrin do thotë që s'ka kuptuar ritmin e kohës ku jetojmë. Kështu themi.